Një moshuar 85 vjeçari humbi jetën në mbrëmjen e së mërkurës, pasi banesa ku ajo jetonte u përfshi nga flakët. Zjarri rra rreth orës 21 në fshatin Bitinsk të Devollit, dhe sipas policisë, gruaja ka humbur jetën prej flakëve. Viktima është shoqëria e Bleta, e cila prej shumë vitesh jetonte e vetme në shtëpi, pasi djali i saj banon në Durrës. Uniformat blu bëjnë me dije se zjarri është shkaktuar nga një furnizim elektrike, të cilën e moshuara e përdorte për ngrohje. Fqinjet kanë parë flakët dhe kanë lajmëruar menjëherë forcat e policisë dhe zjarfiksit, por ndërhyrja nuk e shpëtoi dot jetën e të moshuarës.